Serbia shfaq shenja nervozizmi pas vendimit të gjykatës kushtetuese të Kosovës për pezullimin e marrëveshjes për bashkësinë e komunave serbe. Kryeministri Aleksandar Vučić dhe zyrtar të tjerë serb kanë shtuar përpjekje diplomatike në mënyrë që Bashkimi Evropian të reagojë për atë që e cilëson shkelje të marrëveshjes nga Prishtina zyrtare. Megjithatë, për shtypin serb që u referohet burimeve qeveritare, praktikësia e dialogut në Bruksel nuk konsiderohet si mundësi, por Beogradi këmbgul në përmbushjen e detyrimeve të dyanshme. Për këtë çështje reagoi sërish drejtuesi i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë. Nuk do të bëhemi pjesë e lojës së Prishtinës. Gjykata kushtetuese e Kosovës nuk ka përse të pyetet lidhur me marrëveshjen, për të cilën kanë rënë dakord përfaqësuesit më të lartë politik. Ne nuk do të rrim duar kryq dhe të presim se çfarë do të thotë gjykata. Ne kemi rënë dakord dhe kemi nënshkruar marrëveshjen dhe kemi afate që duhen zbatuar. Komentet e gjurit që ishin kundërpërgjigje ndaj deklaratës së ministres për dialog Edita Tahiri, e cila u shpreh nëse gjykata kushtetuese vlerëson se marrëveshja është në konflikt me kushtetutën, atëherë për të do të dialogohet sërish.